Vallahi t'Ademit. E lo çka babushi, dhe babushi ka me të ma asambleist, ka me të... Mëre çfarë asambleist, dhe deputetve kena me të ma me babushi. Mëre... E ki më më deputet. Po jo me babushi çfarë deputeti, ministër ka me të ma me... E di që kom gabu. Po veç mos më rreh. Po, po, shumë, shumë se pa një llafazonja. Mëre të djegë një atë kalzoj llafazonën. Po e ki burrin te? Po vëlla gru ki drejt. 20 vjet ma e re se babushi. E luja, Rakip luja. Gruja më ka ikë. Jo, jo mron belo për megja, jo në ton, jo në këton. Për megje. Çfarë megje? Për moral, për njerë, kish prek njerëz. Kejt budall jam bu. Kjo të më dalë punë edhe me flauka. Më shelegojnë këqyre punën tonë, këqyre kulmin tanë. Shka ki, moj, shka ki? Kulmi jem është për marak, veç këqyre. Po vjerri me dek, shka thojnë? Vjerri me dek thojnë, mas 40 ditëve, gruja e gjen një burrë tjetër, që ato thojnë. O babosh ti ja? Po, jo nëna jote është, unë jam të fona, i toni. A po del se kupa, o bo? Këdalme. Wallahi, qysh po më duket mu pas ka marrë udhë mos më kthy ma heq. Sa ashtu edhe mu po më duket, vëlla.